Politika, biznesi dhe droga, një koktejl i rrezikshëm i cili të sjell vdekjen. Armiqtë aty janë të shumtë, fshihen, rrinë në pritje të një gabimi të vogël para se të vërsulen për të të ngrënë. Sot do vazhdoj me listën tonë dhe do përmendim vrasje që kanë shokuar opinionin publik, vrasje misterioze, shumica e tyre të pazbuluara dhe të paprovuara, ku vetëm në 1% e tyre vrasësi është arrestuar. Nuk e di sa për ju shkeni par filma shqiptar, Artan Santo, dikur ka qenë një aktor i cili ndër vite ndryshoi profesion duke u bërë drejtor banke dhe një biznesmen i suksesshëm. Por një sukses i tillë nuk mund të ngrihet kaq shpejt në rrugë të pastër, dhe duke devijuar nga ajo rrugë, krijohen dhe armiq të cilët në shumë raste kërkojnë dhe arrin të të marrin jetën. Le të ecim së bashku më 26 qershor të vitit 2014. Atë mëngjes, ndodhi atentati organizuar nga një dorë stërvitur kundrejt drejtorit të njërës prej bankave më të rëndësishme në Shqipëri, asaj Credins. Ai u vra pikërisht para shkallëve të bankës së tij, mu në zemër të Tiranës në lagjen e Ish-Bllokut. Ekzekutuesit kishin ditë që ndiqnin lëvizjet e Santos, i cili për fatin e tij të keq nuk përdorte eskort kur lëviste, por ishte i vetëm. Imaginoni mesazhin që ky krim dërgoi te shqiptarët kudo. Ai na tregoi të gjithëve se dora e tij, pra dora e krimit, mund të kërcënonte dhe të ekzekutonte kudo, kudo dhe në çdo orë të ditës. Pra ai nuk kishte frikë nga dita, arrinte të vriste çdo kënd, sado i rëndësishëm, në një nga lagjet më të njohura, më të mbrojtura dhe të sigurta të Tiranës. Dhe pikërisht ky mesazh kaloi fort te banorët dhe lëkundi sigurinë e tyre. Por kjo gjë dihet, në Shqipëri nuk ka siguri. Tani çfarë ndodhi pas vrasjes së Artan Santos? Asgjë. Institucionet policore pinin kafe dhe mediat që vdesin të flasin, papritur pushuan. Gjë që tregon qartë për fshirjen e vetë shtetit në vrasjen e tij. Me sa dukej, kundërshtari Artan Santos ishte dikush me pushtet që arrinte t'ia mbyllte gojen institucioneve shqiptare. Asnjë fakt konkret nuk doli, asnjë provë, thjesht fjalë në ajër. Dhe kështu ka vazhduar që nga vrasja e tij e deri më sot. Dihet se PD-ja, PS-ja, LSI-ja e tjera me radhë kanë marrëdhënie të mira me njëra tjetrën, as pak armiqësore siç mendojmë ne, por ka një marrëdhënie interesi dhe biznesi me njëra tjetrën. Dhe atëhere kur duhet, si në këtë rast për shembull, bien në ujdi me njëra tjetrën duke mbyllur çdo provë, çdo pistë, gjithçka. E vetmja gjë që dihet, e cila u kap nga kamerat e sigurisë jo nga policia, ishte se këta janë vrasësit e Artan Santos. Katër plumba u qëlluan kundrejt viktimës. Dhe ky motori që shihni këtu, gjasme sipas policisë u ndoq deri në fushkruj, dhe aty papritur, ata humbasin pistën. Vrasësit e motorit, sikur u zhdukën papritur. 6 vite kanë kaluar nga i mëngjes vere e deri më sot. Gjë që na tregon qartë se vrasja Artan Santos nuk do të zbulohet kurrë. Shumë nga ju ndoshta nuk e njini si emër, por duhet të dini se ky njeri ka shpëtuar jetën e ish liderit të PD-s, Sali Berishës. Dhe kjo ndodhi gjatë një mitingu në qytetin e Fierit. Disa persona kishin shënjestruar Berishën për ta vrarë me granatë dore, dhe rastësimi duke kuptuar situatën, ndërhyn dhe largon nga vendi objektivin. Sigurisht që kjo e bëri atë të krijonte lidhje të forta miqësore me Berishën, duke fituar besimin e tij dhe normal, duke përfituar poste dhe para. Përmendim këtu një nga hotelet më luksoze të Fierit në ato kohë, Shkëlzeni, ku Lumneshi ishte dhe pronari i tij, dhe pasuritë, pronat vazhdojnë e vazhdojnë. Po kjo pak rëndësi ka, Rasim Lumneshi kishte shkelur në plagën e dikujt. Si për krasi zjarti për dës në ato vite, a i dyshoj nga haklajt se ishte i përfshirë në vrasen e vëlezrëve të tyre, veçanërisht në vrasen e shkëlqimit dhe yllit. Dikur Lumneshi ishte mik i tyre, por nga momenti i fillimit të përgjakjes, a i dole në anën e shtetit, nga ku dhe përfiton të sigurisht.
I përfshirë në akmarrje, ai qëndron të larg tropojës, pasi Haklajt kërkonin ta vristin. Mirë po në prillin e vitit 2002, duke se Haklajt kishin marrë fund, vetëm Hamdiu, vëllai madh ishte gjallë. Ai qëndron të inguar në kullën e krënajës dhe nuk dilte pasi njerëz të PD-s e prisnin për ta vrarë. Në një gjendje të tillë të Haklajve, Rasim Lumneshi Merkurajon më në fund të dali hapur në Baramcur. Ai kishte vite që nuk shkelte në qytetin e tij të lindjes. Miqtë të tij e kishin siguruar se tashmë asgjë s'mundej t'i ndodhte. Dhe më 2 prill të vitit 2002, ai ulet me disa shokë të tij në një lokal i quajtur Ervin, i cili ndodhej në pjesën e sipërme të shëtitorës kryesore të qytetit. Dhe ndërsa Lumneshi shionte kafen, i shoqëruar me gjyqtar dhe biznesmen të tropojës, lajmi i ardhjes së tij kishte arritur deri në krnaj. Dhe atë ditë ndodhi ajo që askujt nuk i shkonte në mendje. 37-vjeçarja Zylfia Haklaj, sa po mori vesh lajmin, pa humbur kohë përgatitet dhe zbret me një furgon nga fshati i saj në Baramcur. Duhet të dini se motra e Haklajve ishte 1.89 cm e gjatë dhe falksaj ajo arriti të fshite po shpaltu së saj të gjatë një kalashnikov. Gati për aktin e premtuar. Thuhet se Zylfia kishte premtuar në trupin e yllit vëllajt të vogël se do të hakmerej. Dhe kjo ishte një mundësi e saj për ta bërë. Mendimet për hakmarje filluan që kur vdi shkëlqimi, pra vëllai i parë që u vra nga Haklajt. Biles ajo mban akoma dhe sot e kësaj dite në një kuti shkrepseje, dy plumbat që ja morën jetën ati. Ajo zbret pra nga furgoni, afër monumentit të Baramcurit, dhe me njëherë drejtohet për të viktima. Sigurisht që dikush e kishte njoftuar për vendodhjen e ti. Ndërkohë Rasim Lumneshi ndodhe i ullur në tavolin me krerët e gjykatës së tropojës, me Hysni Biberin, Ilir Gostoranin dhe Kujtim Dushën. Si pas dëshmitarve drejt tyre afrohet një femër e gjatë, e cila nxjerr nga palltoja armën dhe hap zjarr. Lumneshi dhe Gostorani mbetën të vdekur në vend, ndërsa Biberi dhe Dusha plagosen. Për fatin e tyre të mirë, Kalashnikovi u bllokua dhe nuk shkrepte më, përndryshe dhe ata nuk do mbjetonin. Megjithatë, pa e humbur kontrollin, Zylfia mbyll pallton dhe largohet drejt pallateve në lagjen Partizani. Vrasja e Rasim Lumneshit do e bënte atë hero, pra një pishtar dhe martir të demokracisë, i cili ishte thjesht një njeri i pafajshëm, në thonjza. Sali Berisha e vendosi personalisht Zylfia Haklajn në listën e 10 njerëzve më të kërkuar në Shqipëri, duke e dënuar atë me 25 vite burg. Vite të cilat e akuzuara nuk i ka kryer akoma, pasi ndodhet në Suedi. Shtet i cili e ka mohuar ekstradimin e saj në Shqipëri. Ngjarje ndoshta e dini, por emrat u janë harruar, gjithmonë mbahet mend vetëm krimineli. Këta janë policët e vrarë në detyrë më 7 gusht të vitit 2009, dhe vrasësi është 48-vjeçari Dritan Dajti, dikur personi më i kërkuar në Shqipëri dhe nga Interpoli në të njëjtën kohë. Një sër akuza shpeshonin mbi të, përfshirë këtu vrasjen, drogën dhe krimin e organizuar. Më në fund në nëntor të vitit 2003, policia e shtetit arrin të arrestoj, por pa aftësia e saj, si dhe bashkëpunimi me vrasësin, bën që ai të arratiset më 17 nëntor të vitit 2003 nga dhoma e izolimit të gjykatës së Tiranës. Të gjithë e quajnë arratisje spektakolare, dhe po ta mendosh, duket si nëpër filma, por sigurisht të gjithë e dim dhe e kuptojmë se ndim ju dha dhe nga vetë shteti, duke mbyllur njërin sy dhe duke e lënë të arratisej. Shkurtimisht, Dajti merr një pistolet në tualetin e gjykatës, e vendosur më parë aty nga miqtë e tij. Atë armë ai u drejton policëve që kishin për detyrë ta ruanin dhe qëllon disa herë në ajër. Ata trëmben, ulen me fytyrë në tokë të urdhëruar nga Dajti, i cili më pas arratiset me pranga në duar. Ai del nga dera kryesore e gjykatës, hipën në një motor që drejtoi nga një person tjetër i cili po e priste dhe largohet. Do të mbetej në arrati. Më sakt i pashqetsuar, duke vazhduar jetën deri më 7 gusht të vitit 2009, pikërisht ditën që do të vriteshin dhe katër policët.
Ajo që farë tregojt nga të dhënat, është se dajti rrethorës 7:30 të mëgjesit, del nga shtëpia me një Volkswagen Touareg, i cili drejtoj nga kunati i ti Erges Gjogji. Së bashku me ta udhëtonte dhe Ledion Mara, shok i Ergesit. Rrethorës 13:50, ata ndalojnë në afërsi të kryqëzimit që të çonte te pista e vogël Iliria. Për fat të keq, komandanti i forcës së posaçme Fatos Gjani ju afrua mjetit. A i hap derën e shoferit dhe thërret. Persona që ndodheshin në makinë kanë hapur zjarë duke e lënë të vdekur në vend. Dajti pasi e qëllon, mundohet të dali nga dera e pasme e krau të pasagjerit. Dhe pikërisht në ato momente polici tjetër Sajmir Duçkollari afrohet për të hapur derën e pasme. Dajti hap zjarë gjithashtu drejt ti duke e vrarë në vend. Duhet të kuptoni se kjo ngjarje ndodh vetëm në pak sekonda. Duçkollari as nuk e ka pritur se nga do i vinte. Më pas dajti del nga dera e pasme më në fund dhe vazhdon të hap zjarë drejt policëve të tjerë, saktësisht drejt Altin Dizdarit. Ai gjendet në distancë jo të largët. Nga shkëmbimi vritet dhe Dizdari. Pasi e vret, dajti vazhdon në drejtim të një rrugice aty që të çonte në plazh, në mënyrë që të përzihej me plazhistët. Mirë po drejt ti, gjendej një policë tjetër, i cili fatkejsisht qëllohet dyherë në kokën nga vrasësi. Më në fund, forcat të tjera policore mbërrin në vend ngjarje dhe bëjnë të mundur arrestimin e ti. Dajti kishte marrë një plumb në këmbë dhe në bark. Megjithatë arriti të shpëtonte pa problem. Tani shikoni çfarë ndodh. Ai si fillim dënohet me burgim të përjetshëm, por çuditërisht, ai dënim ulet në 25 vite. Të shpresojmë që me kohën ato 25 mos të bëhen 20, 10, 5 dhe pa pritur vitin tjetër ai të lirohet. Sepse siç e dim, në drejtsinë shqiptare çdo padrejtësi merr jetë dhe gjithçka është e mundur.